Osmani në interviste ekskluzive për RTK kërkon që SBA-t i prit dialogut, paralajmëron vendime ndaj listës serbe. Publikohen dëshmi të reja të akteve terroriste në veri, dalin dokumente të lëshuara nga ushtria e Serbisë. Qeveria ndan 50.000 euro për familjen e heroit Afrim Bunjaku, kurti thot se në veri u dëshmua skenari për gjakderdhje. Shqipëria nuk pajtohet me deklaratën e BE-s, kërkon qëndrim të ri pas sulmit në veri. Përshëndetje shikues nderuar dhe mirë se vini në edicionin qendror informativ në televizionin publik të Kosovës. Në një intervistë ekskluzive për televizionin publik, presidentja e vendit Vjosa Osmani flet për herë të parë pas aktit terrorist të së diellës në Banjsk të Zveçanit. Kjo ngjarje pritet të ketë ndikim edhe në procesin e dialogut, ku presidentja Osmani ka hedhur si ide që dialogu të vazhdoj me SBA-n. Ndërkohë, derisa tashmë është konfirmuar nga autoritetet shtetërore të Kosovës se nën kryetari listës serbe, Milan Radojčić, ishte udhëheqës i grupit terrorist, Osmani ka thënë se së shpejti priten vendime institucionale ndaj listës serbe. E ndjekim një pjesë të intervistës të realizuar nga Meneta Zekaj Nushi, derisa të plot ju do të mund të ndiqni atë nga ora 20:30 minuta. Të gjitha reagimet kemi parë, është dënuar sulmi, po në anën tjetër është kërkuar që të vazhdoj dialogu me Serbinë dhe të ketë implementim të marrëveshjes së Horit. Marë përbaz situatën të cilën e kemi, si mund të implementohet një marrëveshje e tillë? Ajo marrëveshje nuk është perfekte për Kosovën. I ka të mirat e saj, i ka disa gjëra që ende kam dyshimet e mia se si do të zbatohen në praktik. Mirë, po ne kemi marrë obligim ndërkombëtar. Tek cila? Tek çështja e asociacionit apo tek natyrisht tek neni shtat, tek neni shtat dhe te neni 10 tash sepse pyetjet janë si saktësisht do të zbatohet, por mendoj që zgjidhja është si vjen. Ne duhet të ulemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të përgatisim draftin ton, draftin e Republikës së Kosovës. Vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Fillimisht. Unë mendoj që kështu është zgjidhja. Të ulemi me partnerët tanë në SBA, të prezentojmë para sekretarit të Shtetit Amerikan draftin ton, i cili është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese, në përputhje me letrën e Mogherinit që garanton që nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, dhe në përputhje me qëndrimin e shkruar amerikan në opedin nga Zoti Sholle dhe Zoti Escobar, të cilët ndër të tjera sqarojnë që një trup e tillë do të jetë vetëm trup koordinuese, pra pa kompetenca ekzekutive. Si duhet të funksionoj tutje lista serbe? Kemi parë deklarime të zyrtarve serbe të cilet kërkojnë që lista serbe të shpalet jo legjitime, apo të shpalet organizat terroriste. Lista serbe në vend se të distancohej nga veprimet të tila të cilat janë kundër interesave të gjithë qytetarve pa dalim e të nje, në fakt janë pjesë e sulmeve të tila, dhe tani ne si institucione jemi duke bërë të gjitha analizat e nevojshme ligjore, do të kemi një takim të përbashkët edhe me kryeministrin, me kryetarin e kuvendit, më zëvend së kryeministrin për të diskutuar të gjitha këto që është gjatë orëve në vijim dhe natyrisht që gjithë shka që parashijet me legjit do t'jenë masa që do të ndërmiren. Ndërsa gjatë ditës në zyrën e saj, presidentja e Republikës Osmani priti në takim shefin e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë dhe krerët partive opozitare. Gjendja e sigurisë në veri të vendit dhe angazhimi institucioneve shtetërore ishin teme këtyre takimeve. Presidentja Osmani theksoi se uniteti nacional në këtë kohë të rëndë për Kosovën është imperativ dhe siç u shpreh ajo, për këtë duhet të kontribuojnë të gjithë së bashku. Ajo falenderoi opozitën për qëndrimin korrekt dhe përkraje ndaj institucioneve të sigurisë në fazën e ballafaqimit me agjentën destabilizuese të Serbisë. Në takimet të ndara e pare e vendit, Vjosa Osmani i ka informuar lideret opozitar mbi gjendjen e sigurisë në veri të vendit dhe angazhimin e institucioneve shtetërore, veç mas atyre të sigurisë e inteligjencës në përballje me sulmet terroriste gjatë ditëve të fundit. I pranishëm ishte edhe shefi inteligjencës kosovare, Petri Tajeti. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku, që shkoi paradite në takim, reagoi më vonë përmes rrjetit social Facebook.
Kam shprehur mirënjohjen e lidhjes demokratike të Kosovës për të gjithë në shërbim. Kam shprehur po ashtu domosdoshmërinë e unitetit nacional në përballje me sfidat që mund të vinë nga Serbia si shtet sponsorizues e strehues i terroristëve. Në këtë përpjekje jemi bashkë, në këtë përpjekje na duhen aleat. Kryetaria AK-s Ramush Radinaj pas takimi deklaroi se nevojitet më shumë bashkëbisedim për shkak se rreziku në veri vazhdon dhe se duhet një hetim ndërkombëtar për zhvillimet e fundit në Banjsk. Serbia pra nuk fshihet pas ose nuk e fshi faktin se është sponsorizuese, trajnuese, pra i ka stërvit edhe ju ka dhënë uzimet këti grupi terrorist. Me qenë se shtu, pra është mjaft me interesi në nivel të Amerikës së BE-s, zhvillohet një hetim. Kreu i PDK-s Memlik Krasniqi takoi pas dite Osmanin. Nuk ka asnjë dyshim që shteti sërb është i përfshirë në sulmin terrorist kundër Kosovës. Edhe për faktin që tashmë është konfirmuar pjesëmarrja dhe drejtimi i sulmit nga Milan Radojçiqi, edhe për numrin e madh të armatimit të sofistikuar, edhe për faktin që po mirëpritën e po uthurën lavdet herojnëve terroristëve që sulmuan shtetin ton. Takimi i presidentes së Kosovës me shefin e inteligjencës së vendit dhe lideret opozitar vjen pas zhvillimeve në Banjsk të Zveçanit, ku policia e Kosovës u sulmua nga një grup i maskuar dhe i armatosur që lanë të vrarë reshterin Afrim Bunjaku. Ndërsa qeveria e Kosovës mbledhjen e saj e nisi me 1 minutë heshtje në nderim të heroit Afrim Bunjaku, i cili ra në krye të detyrës pas sulmeve terroriste të dielën në Banjsk të Zveçanit. Ekzekutivi ndau 50.000 euro për ta mbështetur familjen e tij, derisa kryeministri Kurti tha se grupi armatosur ka pasur armatim në vlerë mbi 5 milion euro dhe sasi të mjaftueshme për një grup prej qindra luftëtarve. Sipas tij, me këtë është dëshmuar skenari për gjakderdhje në Kosovë. Lavdi. Me 1 minutë heshtje në nderim të rreshterit të policisë së Kosovës, heroi të Republikës Afrim Bunjaku, i cili ra në krye të detyrës, qeveria ka filluar mbledhjen e së mërkurës. Në këtë mbledhje, qeveria ka marrë vendim për ndarjen e 50.000 eurove për familjen e heroit Bunjaku. Kryeministri Kurti tha se të dielën është cenuar sovraniteti shtetëror, integriteti territorial dhe siguria kombëtare. Ata janë në kërkim të institucioneve tona drejtësisë për vepra penale në Kosovë. Ata shfaqen në krah e për krah e në një tryezë në Beograd e në Rashk me presidentin e Serbisë Vučić, duke paralajmëruar rolin e drejt për drejt të shtetit serb në këtë mes. Kurti ka deklaruar se sulmi terroristi së djeles gjithashtu ka ekspozuar edhe vështirësit sa dhe nevoj për bashkëpunim ndërkombëtar edhe më të madhë në ruajtjen, mbrojtjen dhe kontrolën e kufirit me Serbin. Kurti ka folur edhe për rëndësinë e madhe të ringjalljes së pluralizmit politik të serbëve në Kosovë. Pas dokumentimit të pjesëmarrjes në këtë sulm terrorist të nënkryetarit të listës serbe Milan Radojçiq, është vërtetuar edhe një gjë që meriton vëmendjen e gjithëve. Rëndësia jetike e ringjalljes së pluralizmit politik të serbëve në Kosovë. Kryeministri ka lavdruar reagimin profesional të policisë së Kosovës në neutralizimin e terroristëve serbë dhe mbrojtjen e Republikës, derisa ka bërë thirrje që gjithë secilit i falenderoj për punën që kanë bërë. Ndërsa për shtesat në pagë për rrezikshmërinë për policët, foli ministri i Financave Hekuran Murati. Jemi në proces pra të dakordimit edhe në proces të definimit apo përcaktimit të gjitha këtyre shtesave, por edhe kompetencave apo përgjegjësive të cilat parashihen dhe kriterëve që duhet plotësohen me ligj. Ndërsa ministri i Kulturës Hajrulla Çeku tha se sulmi terrorist kundër Kosovës ka pasur qëllim edhe dëmtimin e marrëdhënieve ndërfetare në Kosovë, pasi grupi që kreu aktin shfrytëzoi manastirin e Banjskës në Zveçan. Qëllimi i pjesëtarëve të këtij grupi, por edhe i urdhërdhënësve të tyre ka qenë që përveç dëmit fizik në manastir të dëmtohen edhe marrëdhëniet ndërfetare dhe ndëretnike në Kosovë. Qeveria sot ka marrë vendim në mes tjerash edhe themelimin e Këshillit Shtetëror për shënimin e 26 vjetorit të EPP-së UÇK-s,
25 vjetorin e çlirimit dhe 16 vjetorin e shënimit të pavarësisë së Kosovës. Pashtu, kabineti qeveritar ka ndarë 6 milion euro shtesë për rrugën Prishtin-Podojev, mbi 1 milion euro për kompenzimin e dëmeve në bujqësi për 14 komuna, si dhe vendimin për rindërtimin dhe renovimin e shtëpive në veri të Mitrovicës, që janë shkatruar gjatë viteve 98-99. Kryetari i Kuvendit Kosovës Glauko Njufca në një takim që zhvilloi sot me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Ovenjer, ka falendëruar për përkrahjen dhe mbështetjen e gjithanshme që SBA-ja i ka dhënë dhe vazhdon t'i jap Republikës së Kosovës. Në këtë takim ndër tjera është biseduar për ngjarjet në veri të Kosovës pas sulmit terrorist nga një grup kriminal serb, ku mbeti vrarë rreshteri i policisë së Kosovës, Afrim Bunjaku. Ndërsa në orët e pasdites, kryeministri Kurti e ministrja jashtme Donika Gërvalla kanë takuar korin diplomatik të akredituar në Kosovë. Në adresimin e tyre përpara diplomatëve ndërkombëtar, kryeministri Kurti dhe ministrja Gërvalla i njoftuan ata mbi zhvillimet më të fundit sa i përket situatës së sigurisë në vend, kanë prezantuar qëndrimet zyrtare të Republikës së Kosovës karshi këtij sulmi terrorist dhe njëherësh kërkuan që komuniteti ndërkombëtar të dënoj fuqishëm veprimet destabilizuese të institucioneve shtetërore të Serbisë në Republikën e Kosovës. Në anën tjetër, ministri i Brendshëm Gjelal Sveçla ka vazhduar me publikimin e dëshmive të reja të sulmit në veri. Këtë radhë në dokumentet e publikuara shihet se njëri nga sulmuesit e vrarë ishte truproje shefit shërbimit sekret serb Aleksandr Vulin, ndërsa dëshmia tjetër ishte një dokument që tregon lidhjen mes grupit terrorist dhe ushtrisë serbe. Ky dokument tregon lidhjen zyrtare mes shtetit të Serbisë dhe grupit terrorist që kishte për qëllim destabilizimin e vendit. Këto dhe materialet të tjera janë publikuar nga ministri i Brendshëm Gjelal Sveçla, që sipas tij janë fakte të pamohueshme që prezidenti serb Aleksandar Vučić qëndron prapa grupit që juzu arsenal armësh në banjës të Zveçanit. Ky dokument është vërtetim që ushtria e Serbisë i ka dhënë grupit me rastin e dorëzimit të lansuesit të granatave që më pas uzu nga policia e Kosovës në aksionin e 24 shtatorit. Ato që e kemi deklaruar në vazhdimësi tash po e mbështesim edhe me fakte e dokumente të pakontestueshme se shteti i Serbisë mbështet këto grupe terroriste politikisht, financiarisht, logjistikisht. Gjatë ditës, ministri Sveçla publikoi edhe një dëshmi se njëri nga të vrarët në aksionin e 24 shtatorit është Bojan Mijalovic, që në vitin 2013 kishte qenë në Kosovë si truproje e shefit të BIA-s Aleksandar Vulin. Shteti i Serbisë është këmbëkryer i përfshirë në këtë sulm terrorist me qëllim destabilizimin e Republikës së Kosovës. Për këtë gjë tashmë ekziston edhe lidhja formale e strukturore e përfshirës së Aleksandar Vučić në sulmin e 24 shtatorit në bancë të Zveçanit. Milan Radojčić si nënkryetari listës serbe dhe truproja Aleksandar Vulinit, shefi BIA-s. Të dy këta po ashtu të sankcionuar në listën e zezë të SBA-ve, të dy këta nga njerëzit më të afërt të presidentit të Serbisë. Dëshmi të ndryshme janë publikuar që kur policia konfiskoi materiale nga grupi terrorist për të cilit edhe ambasadori amerikan Hovenier, thate martën se ishte një grup i trajnuar dhe i organizuar. Milan Radojčić, i cili uzu me videogjerime se ishte organizatori grupit terrorist që sulmoi policinë e Kosovës, e për cilin u raportua edhe ditë më përpara se është i plagosur dhe po trajtohet në Serbi, tashmë flitet se ai po trajtohet në spitalin ushtarak në Beograd. Në një audio incizim publikuar nga portali Index Online, pretendohet se operatorët e këtij spitali ja kanë konfirmuar informatën se Radojčić është i shtrirë në repartin Trauma 2. Por për më shumë informacione do t'lidhem tani drejt për drejt me korespondentën ton Beograd, Ana Marie Repiç. Ana, më mbrëma të përshëndes. A ka informacion të konfirmuar rreth trajtimit të Radojčićit në spitalin ushtarak në Beograd? Nuk ka konfirmime, edhe këtu mediat gjithashtu raportojnë, media tjera nga rajonit që e kanë raportuar për këtë rast. Mediat këtu nuk kanë publikuar as informacione jo zyrtare dhe as zyrtare. Mirë po ajo që ka dihet deri më tani është që pushteti, përfaqësuesit e pushtetit kanë hedhur poshtë videon
që është publikuar disa ditë më parë nga Ministria e Punëve të Brendshme të Kosovës, ku shihet Milan Radojčić në veri të Kosovës. Mirë po, si lajmi i fundit është që përfaqësuesi i qeverisë Serbisë për çështjen e Kosovës, Petar Petković, sot ka dalur me një komunikat ku ka deklaruar se Milan Radojčić, nën kryetari listës serbe, nuk është në spitalin ushtarak VMA në Beograd. Mirë po, ajo që ka këtu publiku duhet të din është, a është vërtet që Milan Radojčić ishte pjesëmarrës në këtë sulm dhe cila është përgjegjësia e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Për këtë opozita sot zyrtarisht ka dozuar në kuvendin e Serbisë një kërkesë për të formuar një komision hetimor i cili do të duhet të verifikon a ishte Milan Radojčić në veri të Kosovës dhe a është përgjegjës për këto sulme. Gjithashtu, si pas opozitës, nëse vërtetohet se a ishte atje, atëherë, si që edhe opozita vetë ka parë në këtë video e publikuar, atëherë kjo, si pas opozitës, është lidhja direkte me Beogradin zyrtar, por edhe me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Kuptoj, ndërkohë, Serbia sot që ishte në ditëzije për sulmuesit cilët u vranë gjatë sulmit terrorist në Banjsk. Si po komentohet kjo ditë në Beograd, duke pasur parasysh faktin se autoritetet serbe mohojnë çdo përfshirje në këtë sulm, teksa mbajnë zi për sulmuesit? Më thuaj pak, Ana. Po, në vendimin e qeverisë së Serbisë thuhet se në ditë të zi duhet të ndërohen viktimat në veri të Kosovës. Nuk ka detaje tjera lidhur me këtë vendim. Mirë po sot një pjesë e shoqërisë, një pjesë e opozitës, por edhe shoqëria civile e kanë kritikuar këtë vendim, e kanë dënuar dhe e kanë deklaruar se është diçka e turpshme dhe jo civilizuese, sepse ndërohen ata të cilat kanë marrë pjesë në sulme në veri të Kosovës, dhe si pas tyre që edhe vetë presidenti Vučić disa ditë më parë ka deklaruar në adresimin e publik, ka deklaruar se serbet lokali janë përgjegjës për sulme ndaj policisë të Kosovës. Gjithashtu thuhet nga opozita se nuk është duhet denuar këtë veprim sepse ndërohen ata të cilët kanë marrë pjesë në vrasjen e një pjesëtar të policisë së Kosovës. Ajo që ka gjithashtu po komentohet këtu është që tani duhet një hetim ndërkombëtar për gjithçka që ka ndodhur, një hetim objektiv dhe sipas mendimeve këtu ky sulm do të ndikohet në vazhdimin e dialogut, do të ndikohet në rolin e Beogradit në vazhdimin e procesit negociator, gjithashtu mendohet se do të ketë pasoja ndaj Beogradit zyrtar në procesin e normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën, mirë po do të ketë pasojat edhe në marrëdhëniet e Beogradit me Bashkimin Evropian. Qartë, Ana. Të falenderoj për këto informacione të orëve të fundit nga Beogradi. Ndërkohë themi në Banjsk të Zveçanit, zonën e zotëri atje ku për 3 ditë rruga drejt manastirit të Banjskës ishte e mbyllur. Sot ajo është hapur për qarkullim, ndërkohë që policia e Kosovës po vazhdon patrullimin dhe kontrollet e sigurisë. Atje kemi gazetaren ton Arlinda Sejda, e cila gjatë ditës ka qenë dhe në vendin ku ka ndodhur konkretisht sulmi terrorist. Arlinda, mirëmbrëma, të përshëndes. Si është gjendja e sigurisë në këto momente në Banjsk? Përshëndetje Alketa për ty dhe gjithë shikuesit. Atëherë gjendja e sigurisë aktualisht paraqitet e qetë, mirë po e pasigurt për shkak të pjesës gjeografike në të cilën ndodhet vetë objekti i manastirit të Banjskës. Nëse kthehemi për zhvillime gjatë ditës, si që dim në orën 12 është hapur për qarkullim rruga e cila shpije deri tek manastiri. Alketa, tër atë se çfarë kemi parë, janë gjurmet të cilat dëshmojnë për gjithë çka që është raportuar rreth sulmit terrorist të së dielës. Në fakt, në objektin afër manastirit është objekt për cjellës ku ka qëndruar përkatësisht krimineli Radojčić së bashku me të tjerët, janë parë gjurmë të cilat i kanë lënë nga e djela aty. Në fakt, mbetje të ushqimit dhe të tjera. Kemi parë edhe gërzhoja të plumbave nga sulmi që kanë realizuar të djelen duke sulmuar policinë e Kosovës.
Çfarë është raportuar? Është raportuar se ende në rrethin të këtij territori ka mjete të pashpërthyera dhe sipas informacioneve të fundit të konfirmuara në këto momente, është se policia e Kosovës gjatë hetimeve të cilat po i realizon edhe në këtë kohë është gjetur një mjet i pashpërthyer këtu në afërsi të shtëpive ku ka banor sërb në fshatin Banjsk. Alketa, këto janë informacionet e fundit, ndërsa për t'ju thënë për sigurinë e qytetarëve të cilët jetojnë këtu dhe për sigurinë e këti do të thotë të manastirit të Banjskës, ku e kemi të konfirmuar që ka prirës fetar dhe personat të tjerë të cilët realizojnë rite fetare brenda, i kemi parë gjatë ditës duke i realizuar edhe rite fetare, po kujdeset policia e Kosovës, pra njësia operacionale e policisë speciale të Kosovës. Arlinda, të falenderoj për këto informacione në edicionin qendror. Ndërsa, gjatë ditës nga afërsia e manastirit të Banjskës, zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për rajonin e Veriut, Veton Elshani, përmes një konference për media, tha se policia nuk ka pasur qëllim të vrasë asnjërin nga sulmuesit manastirin e Banjskës. Por, siç tha ai, qëllimi ka qenë të ruhet territori dhe të çlirohet vendi nga grupet kriminale. Elshani foli edhe për zonën rreth manastirit, për cilën tha se do të qëndroj e mbyllur, pasi ka dyshime se ka ende mjete të pa eksploduara. Ne kemi bu një kontrol, konsiderojmë kogjat mirë edhe rrethit malit, ku isheni dhe jo, si do qoftë nuk autorizohet lëvizja juj në për këtë vend, sepse ka mundësi që të kemi mjetet të pak eksplodume, sepse kemi gjetë shumë në për mal. Për sëri, në ditët në vim, sot dhe ditët në vim, do të kemi edhe njësit e specializuar të tjera të cilat vinë dhe në vendet të caktuara do të pojnë kërkimet të ndryshme. Autorizimi për ju është bo pas konsultime me prorë tonë, në që të mosket në terror informativ këtu më quajt, edhe ne kemi leju marrë këtu edhe juve dhe gjithëve të tjerëve, por përsëri konsiderojmë që rreziku ende nuk ka kalu, edhe pse konsiderojmë që një numër të madh të këtyre pajisjeve dhe gjesendeve që kemi gjetë. Ne nuk kemi pas qëllim me vrar 30 vjet, domethënë në asnjë moment nuk kemi pas qëllim me vrar asnjë njeri. Qëllimi jonë është me marrë territorin tonë që është i vendit tonë, me liru këtë vend për njerëzve të grupeve të organizuar kriminale që nuk duhet të jenë këto, dhe nëse gjatë atij procesi ka pas të lënduar apo viktima, ajo është pjesë e procesit. Drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, Gazmend Hoxha, i ka ndarë familjes së heroit Afrim Bunjaku medaljen Mburoi e policisë, si dhe në emër të ministrit të punëve të brendshme të Shqipërisë Tauland Balla, i dorëzoi flamurin e Republikës së Shqipërisë si nderim për veprën heroike të rreshtera Afrim Bunjakut. Në njoftimin për medie bëhet e ditur se Hoxha bashkë me stafin e tij sot vizitoi familjen Bunjaku. Në anën tjetër, Bashkimi Evropian ende nuk ka marrë ndonjë vendim rreth vendosjes së sanksioneve kundër Serbisë pas sulmeve terroriste në Veri. BE vazhdon të jetë në pritje të përfundimit të hetimeve lidhur me sulmin e së dielës. Çështja e mundësisë së vendosjes së masave kundër Serbisë është ngritur në takimin ambasadorëve të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, nëse dëshmohet lidhja me këto sulme. Bashkimi Evropian do merë vendime rreth pasojave të mundshme kur të përfundojnë hetimet në lidhje me sulmin në veri të Kosovës që ndodhi të dielën, konfirmoi zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano. Sulmi terroristi 24 shtatorit si pas ti, ndryshon rënjësisht situatën. Për BE-n është më rëndësi që të përfundojnë hetime dhe të qartësohet se kush qëndron prapa sulmit, si dhe kush është përgjegjës, e më pas mund të merren parasysh pasojat eventuale. Sa i përket masave, Bashkimi Evropian ishte shumë i qartë që në fillim. Këto masa mund të vlenë edhe për Serbinë. Pra kur shtetet anëtare të Bashkimit Evropian vendosin se është momenti për t'i aplikuar ato, atëherë masat do të zbatohen. Ky është vendim që merret nga shtetet anëtare të cilat edhe qartësojnë se cilat masa vendosen dhe për çfarë arsye. Për sulmet në Banjsk të martën brëma, prapa dyerve të mbyllura kanë diskutuar edhe ambasadorët e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Merret vesh se pikërisht në këtë takim është ngritur çështja e mundësisë së vendosjes së masave kundër Serbisë, nëse dëshmohet lidhja e këtij shteti me sulmet, apo nëse provohet roli i Serbisë në dërgimin e armatimit në territor të Kosovës. Ndërsa me qëndrimet e BE-s për herë të parë në 10 vitet e fundit nuk është pajtuar Shqipëria. Ajo i ka dalë kundër deklaratës së BE-s për dialogun Kosovë-Serbi.
Kjo u arsyetua nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, i cili theksoi se Shqipëria nuk mund të rreshtohet me BE-n pa parë një deklaratë të dytë që adreson problematikën e ditëve të fundit në Kosovë, ku ka ndodhur një zhvillim dramatik, duke ju referuar kështu vrasjes së policit Afrim Bunjaku nga grupi terrorist. Për më shumë detaje ndjekim kronikën e përgatitur nga kolegët e RTS-s. Shqipëria për herë të parë, të paktën në 10 vitet e fundit, nuk linjëzohet me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Kryeministri shqiptar Edi Rama konfirmoi qëndrimin e fuqishëm në mbështetjet e Kosovës, duke e konsideruar si të papranueshme shpalljen nga Serbia të një ditëzie kombëtare për ata që u vran duke sulmuar policinë e Kosovës. Duket se për herë të parë Shqipëria nuk linjëzohet me politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, sa i takon qëndrimit të përfaqësuesit lartë zotit Borrell për çështjen e dialogut Serbi-Kosovë. Deklarata e Bashkimit Evropian është një deklaratë e cila jo se në vetvete ka problem, pasi adreson gjithçka që është thënë më parë nga përfaqësuesi i lartë Josep Borrell lidhur me detyrimet e Kosovës në raport me dialogun, por ka një problem të madh që nuk i përgjigjet realitetit të ditëve të fundit. Dhe ne e kemi të pamundur të linjëzohemi me Bashkimin Evropian pa parë një deklaratë të dytë. Deklarata e kryeministrit Rama u bë gjatë një konference të përbashkët për shtyp, që shefi i qeverisë shqiptare pati me zëvendës së kryeministrin italian dhe ministrin e punëve të jashtme të Republikës së Italisë Tajani. Do besoj se Italia pikërisht për rolin e vet, për aftësinë e vet se ditë të dialogojë me të gjithë, mund të vazhdojë të zhvillojë një rol për të sjellë paqen në një territor shumë të komplikuar. Zoti Rama po zhvillon një vizitë zyrtare në Rom së bashku me disa prej ministrave të kabinetit qeveritar. Për Radio Televizionin Shqiptar nga Roma, Denada Shkodrani. Për krejt këto zhvillime, historianin nga Beogradi, Milivoje Beshlin, deklaroi për mediet në Serbi se roli i kishës ortodokse serbe në ngjarje tragjike në Kosovë është shumë interesant, sepse ashtu si në Malin e Zi ishte lev dhe instrument bosh për dhunën dhe destabilizimin e fqinjve të saj. Duke komentuar sulmin armatosur terrorist në fshatin Banjc kundër policëve të Kosovës dhe vrasjen e njërit prej tyre, historiani serb deklaroi se kushdo që ka qenë brenda dhe rreth manastirit e ka të qartë se aty gjeti streh dhe shtëpi të sigurt për të vënë në funksion aktivitetet terroriste. Ai tha se sipas të njëjtit sistem, kisha ishte shtëpi e sigurt në Bosnjë dhe Hercegovinë për krimet e luftës. Pas shpartallimit të grupit terrorist në oborrin e manastirit të Banjckës, policia e Kosovës gjeti armë zjarri dhe pajisje të tjera ushtarake. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit, të mërkurën ka vazhduar dëshmin dëshmitari 27. Gjatë gjithë kohë seanca e smërkurës, nda i shkrerve të UQK-s ka qenë mbyllur për publikun. Para mbylljes e seancës, kryetari i trupit gjykues, gjykatësi Charles Smith, ka dhënë urdhër me gojë lidhur me kërkesën e mbrojtjes për ta zgjatur afatin për përgjigje nda emocionit të tretë të zyres së prokurorit të specializuar për pranim të provave. Gjykatësi Smith ka thënë se mbrojtja ka demonstruar arsye bindëse për zgjatje të kohës, duke pasur parasysh volumin e punës, por se ai ka thënë se trupi gjykues ka vlerësuar se zgjatja e këtij afati deri në 27 tetor do të ishte e tepërt dhe do të vononte zgjidhjen e çështjes, andaj edhe afati është zgjatur deri më 17 tetor 2023. Në anën tjetër, trupi gjykues ka zgjatur edhe afatin për ZPS-n për t'ju kundër përgjigjur deri më 31 tetor 2023. Gjykimi do të vazhdojë më 9 tetor. Vazhdojmë edicionin me informacione të tjera. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ja ka ndërprerë mandatin antarit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Rifat Krasniq, për shkak të shpalljes së tij fajtor për kryerjen e veprës penale. Në vendimin e siguruar nga RTK thuhet se vendimi hyn në fuqi sot, në ditën kur edhe është nënshkruar. RTK ditë më përpara ka raportuar se Rifat Krasniq, antari Partisë Parlamentare KDTP, është dënuar nga gjykata themelore për veprën penale keq përdorimi detyrës apo autoritetit zyrtar me 6 muaj burgim. Krasniq dhe bashkëpunëtori i tij janë akuzuar se në cilësinë e drejtorit të shkollës Ataturk
kanë shfrytzuar detyrën apo autoritetin zyrtar dhe i kanë tejkaluar kështu kompetencat e tyre duke shkelur të drejtat e një personi tjetër dhe me dashje nuk kanë zbatuar ligjin lidhur me punësim, duke mundësuar marrëdhënie pune në disa shkolla pa u zhvilluar procedura e konkursit për punësim dhe në kundërshtim me ligjin e punës. Ata janë shpallur fajtor me burgim për 6 muajsh, por dënimi u është zëvendësuar me gjob deri në 1800 euro për secilin. Ndërsa qeveria e Kosovës ka shkarkuar bordin mbikëqyrës dhe ka emëruar bordin e përkohshëm në ndërmarrjen Trepça. Shkarkimi i bordit vjen si pasojë e dorëheqjes së dy anëtarëve të bordit dhe mos zbatimin e punëve sipas ligjit, ka thënë kështu ministri i Ekonomisë Artane Rizvanolli në mbledhjen e qeverisë. Mandati i bordit përkohshëm nuk mund të zgjasë më shumë se 6 muaj, tha kështu ministria. Ndrojmë tani temë dhe flasim për një ngjarje e cila ka nisur sot në kryeqytet. Për gjithë adhuruesit e çajit dhe kafes është hapur festivali që për 3 ditë sjell çaj e kafe pa pagesë për gjithë qytetarët. Sipas organizatorëve, ky festival ka qëllim edukativ dhe shëndetësor rreth këtyre produkteve që të konsumohen në një masë të madhe nga qytetarët. Rilin Paçarizi, banakier, po përgatit njërën nga tre llojet e kafes për t'ju shërbyer qytetarve. Por ndryshe prej herave të tjera, Rilindi këtë radhë po ua shërben pa pagesë. Kret kjo në kuadër të festivalit të kafes dhe çajit që u hap të mërkurën në sheshin Zahir Pajaziti. I kemi tri llojet kafes edhe ato aparatet me kapsula. Llojet e kafes janë latino, kremozo dhe grand kafe. Përveç kafes, qytetarët patën rastin të shijojnë dhe të shërbehen edhe me lloje të ndryshme të çajrave nga prodhues vendor. Mirë janë qytetarët me prodhime vendore, do me thonë tash kanë fillu mi marë gjitha prodhimet vendore. Përfaqësuesit e festivalit të kafes dhe çajit thonë se për gjatë 3 ditëve, konsumatorët do të shërbehen falas me kafe dhe çaj, përderisa shtojnë se qëllimi kryesor është informimi i qytetarëve. Ka qëllim edukativ dhe shëndetësor rreth produkteve të çajit dhe kafes, produkt ky që mendoj që konsumojmë mjaft shumë, por që nuk është që kemi shumë njohuri për to. Qytetarët ndërkaq po e mirëpresin këtë festival. Vlerësojmë shumë mirë, sa da kuda qytetarët mu pjek, mu vedisu. Përshirën kafet që i kanë qitu për një përvu, do më thonë. Vitin e kaluar në këtë festival pati mbi 2500 vizitor, përderisa këtë vit, sipas përfaqësuesve të festivalit, ky numër pritet të jetë edhe më i madh. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh, të nderuar teleshikues, ju falenderoj për vëmendjen. Natën e mirë.